Më 1 maj të vitit 2012, policia e Maqedonisë ndërmori aksionin e koduar Monstra, në të cilën u bastisën 10 shtëpi shqiptaresh dhe u arrestuan 20 persona, mes të cileve dhe një loke 65 vjeçare, nën pretekstin se ata janë fajtorët për vrasjen e 5 fisht që ndodhi më 12 prill të njëjtit vit në afërsitë të liçenit të Smilkovës. Me njëherë pas aksionit policor, ish ministrja e punëve të brendshme Gordana Jakulovska i shpalli ata fajtor dhe i identifikoi me emrin terrorist islamik. Ministria e punëve të brendshme i zbuloi kryesit e vrasjes në liçenin e Smilkovës. Bëhet fjalë për një grup të personave nga shkupi ndjekës të radikalizmit islamik, të cilët si të tillë janë të rrezikshëm edhe për të krishterët edhe për muslimanët. Kundër pjesëtarëve të grupit do të ngrihet padinë penale për vepër penale terrorizëm. Një ditë më vonë, pjesa më e madhe të arrestuarve u liruan nga burgu për mungesë provash, mirëpo etiketimi si radikal islamik dhe pamjet me pranga në duar u mbetën. 8 muaj më vonë nisi procesi gjyqësor që zgjati plot 2 vjet. Prokuroria Gordana Geshovska, pas procesi gjyqësor, kërkoi dënim maksimal për 6 akuzuarit në këtë rast. Kërkesa e saj u pranua dhe Halil Demiri, vëllezrit Afrim dhe Agim Ismailovic, Fejzi Haziri, Haki Haziri dhe Sami Luta më 30 qershor të vitit 2014 u dënua me burg të përjetshëm nën akuzën se kanë kryer vrasjen e 5 fisht që ndodhi më 12 prill të vitit 2012 afër liçenit të Smilkovcës. Ata janë dënuar për veprën më të rënd terrorizëm. Vetëm i akuzuari Rami Sejdiu u lirua nga akuza dhe u ndërprej para burgimi. Pas këtij vendimi, shpërthyen pak nacitë të shqiptarët, me çrast u organizuan shumë protesta, ndërsa si pasojë pjesëmarrjes në ato protesta, u dënuan me 2 vjet e 6 muaj burg edhe 6 protestues. Ky rast u riaktualizua nga kryeministri aktual Zoran Zaev, i cili gjatë publikimit të aferës së përgjimeve u zotua se posedon biseda që zbardhin rastin Monstra dhe deklaroi se në burg mbahen persona të pafajshëm. Por këto biseda nuk u publikuan asnjëherë. Tani përgjegjësinë e hedh tek Prokuroria Speciale Publike, por as PSP nuk hapi lëndë për këtë rast. Më pas, prokuroria Liliana Sfasovska ka kërkuar që lënda e rastit Monstra meriton të rigjykohet, duke kritikuar ashpër vendimin edhe të shkallës së parë edhe të shkallës së dytë për rastin Monstra, duke siguruar se ka patur shumë hapësirë për korrigjime të vendimit.